Tiranën ja. Jo, okay, sigurisht, për do me thënë, si e ke parë të, un fakt prej, nuk e di për e sa sezonesh vion të mos jesh pjesë e Superligës, apo jo, për të folur pak edhe për play-offi në kategorinë e parë, aktualisht, po, Korabi, po, mund të avjosh. Un jam prej dy sezonesh tashme pjesë e Flamurtarit, cili padi një situatë jashtëzakonisht shumë dramatike, përfundoj kategorinë e dytë, përfundoj me, do thoja, me ekipe që nuk e kishim quar në njërë në mëndë që mund të shkeni me të fusha, me gjitha të unë jam bashkuar projekti Flamurtarit, që para dy vitesh, projekti ka qenë gjithmonë që në vitin 2023 të rikëtheshën Super League, kemi pas në shtetin e presidentit, gjitha që ka qenë dhe tani në rrugën e duhur, pavarësisht se nuk arritim që siguronin direkt në dy vendet e para, për fajt edhe tona, sepse nuk kemi menaxhuar mirë situatën, por edhe kemi pas vështirësi shumë me letarët e huaj, që ndiqin shumë numër dhe duke pas që ishin shumë numër, kemi pas probleme në kuptimin e sepse ekipi i futbollit funksionon si një familje, kemi pas probleme të jashtëzakonshme me komunikimin, komunikimin brenda. Micaj, përpara dhe se të lë të lidhë dhe të të falenderoj. Pritet një ndeshje ndoshta mund ta cilësoj finale këtë me Korabin, pa shumë historia me Apollonin, edhe pse nuk tregoj diferenca mendoj as një nivel më të lartë Flamurtarit dhe as të Apollonis, por sa janë shpresat që nëpërmjet play-offit Flamurtarit të rikthehet në Superligë. Do thoja që